Është e mundur që ajo të mos kandidojë për presidencialet dhe këtë e tha menjëherë, edhe pse nënvizoi se nuk ishte mbaruar me politikën, por në të njëjtën kohë, në të njëjtën intervistë, ajo gjithashtu thotë se Jordan Bardella është një pasuri e madhe për partinë, duke sinjalizuar kështu që ai mund të marrë drejtimin në një farë mënyre, edhe pse është paksa i ri për zgjedhjet presidenciale. Kështu që nuk jam e sigurt nëse e ka vendosur se çfarë do të bëjë. Mënyra e vetme që ajo të ketë një mundësi për të garuar do të ishte që apeli të ishte më i shpejtë se zgjedhjet presidenciale të vitit 2027. Megjithatë nuk është e sigurt se kjo është e mundshme, sepse fushata do të fillojë shumë më herët dhe kështu që ajo duhet të jetë e sigurt se do të jetë në gjendje të kandidojë për të nisur një fushatë që nuk mund të jetë e minutës së fundit. Kështu që unë mendoj se nëse apelimi nuk shkon aq shpejt se ajo shpreson, atëherë ata do të gjejnë një kandidat tjetër vetëm për t'u siguruar. Duke marrë parasysh të gjithë elementet që prokuroria parashtroi fillimisht, rezultati nuk është befasues. Pyetja ishte vërtet nëse do të merrnin parasysh faktorët politik dhe pasojat e vendosjes së një personi që është në fakt favoriti i arrestuar për zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Në gjendje të tërhiqet nga gara sepse ajo nuk mund të kandidojë me të gjithë pasojat që po shohim sot. Ata vendosën që çështjen ta gjykonin në themel. Vendimi është shumë i rëndë dhe ka një ndikim të menjëhershëm, por për mua nuk është një surprizë.